juaj ka dalë si pjesë e përgjinëve pse për këtë çështjes së mundimit të jam prengës që keni qenë një prej personave që keni negociuar sa i përket këtij rasti. Si qëndron e vërteta? Pse përmendet emri juaj? Jer faleminderit shumë. Edhe jam shumë i kënaqur me ju si keni ardhur të shkarej problemin e ngjarjes. Unë jam kryetari i shoqatës misionarëve të paqë dhe pajtimit të gjaqeve të Shqipërisë me vendim të gjykatës së Tiranës. Kam të drejtë të shkojnë çdo familje shqiptare për pajtim, për ndërmjetësim, për çdo problem si nëllë ngjarje. Në bazë të zakonit, kanunit, lëkduhaqinit. Përsoj për këtë rastit familje Spranga. Ata kanë pas një fatkesi shumë të ranë. Unë, para disa ditësh, më kanë ardhë në shpi Anton Pranga, Pjetër Pranga, edhe Zef Pranga. Dhe më kanë thanë Nikolë, njështu në kanolë, unë e dike se u kanë rëmbyë vladë. Se unë familjen për nga i kom miqë djetër, nuk i më hoj për fatkesin që kanë pasë pëse si kom miqë. Se kom bajzën e vlavë të martua me të ta. Dhe me kanë thonë, kanë dalë të temna nga Shkodra si janë përmenë për rëmbimin e vlajtonë. Mi kanë kalëzue personat, dhe u kanë thanë shprehimisht, matë në mirë se ashtë shumë eranë me i banë ati tjetërit një akuzë të tjilë paken. A qëndërën, asë qëndërën kë punë. Ata më kanë thanë është e vërtet, se ne ka thanë blenjati, si rëmbyë, vlanë, ja u ka doqi, gështenja, edhe bleta. Unë ju kom thonë shprehimisht familjen doqi e një, jam rritë me ta. Unë i njohë për familje shumë të mirë, familjen gështenja dhe familjen bleta nuk i njohë. Ata ishin më origjinë prej Dugaqenit, më origjinë për tramë në vitin 1947 në Shkodrë. Kena shkue tek familja Doqit, kam takue babën e gjen Doqit. U jam rrit me ta. Dhe i kam thonë njëta jonë mjërditorët, familja Pranga, u ka humi vla, tashi, o përmen emni i gjentit. Lushi kam thonë të bëjthirje me emën Zotit. Njerëzis, të patriotizmit që kena, të bukës që kena hangër bashkë. Fëll me gentin në qofë se ka djeni për këtë punë të nanimojnë, për zbardhjen e ti, o gjallë o dekë. Edhe për çdo gjë që atë u kenë bërqë, familja Pranga, jam u dërzanë. Më ka thanë si Nikolë, për më vjen shumë keq që më tha për fatkesin që u ka nëllë. Por unë, tash, 8 muaj nuk kom folë me atë djallë. Unë atë djallë e kom rrugave, e kom denim nërkomtarë, asë di se që më tha kështu më kuptën, për Italisë, edhe unë do përpishem me folë me ta. E me i thanë më ka arë Nikolë Shumani, në qofë se kje djeni i kalëzëm. Por, a flasë o s'flasë nuk e di. A nëra se nëra lidhen me tonë. Me gjitha të thënë qofë se ashtu tha, po i thënë bile dhe djali, thë të mënohet me hinë linje me folë me tonë. Jena shkue, këra dalë për atyhit. Këra shkue te Nik Bleta. Në grudë. Kam kërësitë në portë, ka dalë kur kush,
Ka dal i gronja gjevonë, më tha kush e ti, e i pajtimi gjashe, e tha shpo, tha, nika nuk ashtu. Ka i gjashtë. I kam thonë shprehimisht. Thuaj nikës, ka thonë Nikollë Shullani. A shpërmen em një djali tënë. Nga Rexhepi, nga Vlora, në burkun e atje hitë ku ashtë. Edhe, kam pas nevoj më takua me ty e me i folë dy fjallë. Më ka thonë, nuk di qënë për atë punë, këna i ke shkua. Këna shkua tek familja Grishtaja. Aty kom gjetë një respekt shumë të mau për i gjyshit dhe gjyshes të Klalarda, sa si e kaj, Klalarda kaj djallit. A ishte nipi, djalli djallit. Këna himran 8-4, jena ull, këna pi kafe. I kam thonë njështu kanë orë një taburra. Kam orë me ta. Ti shalnjan, unë shalnjan, ndodhë zotit e tane, gjën në fol me djallit në qofë se, ka djenit në animojnë për kufomen. Ose gjall, ose dek. Si do tjenë të nëqesin edhe për falë do problemit borgjit si të kenë familja pranga, këtë dërzanë Nikollë Shullanin. Pra nuk është këllash me hi dërzanë, se ju dini shumë mirë. Por unë kam hi me ba mirë e me dzirë o gjallë o dekë me dzirë janin si shkojnë tek familja vetë. Shunin jo, ata. E dinë që farhalit janë, shumë mirë. Këna dalë për aty, më ka thënë gjoni, shprehimisht, Nikollë, do të bisedoj me mashkujt. Edhe desa 3-4 ditë këthej përgjigje. Këna ikë, unë të shpejame, ata kanë ikë për Tiranë. Mas 4-5 ditë, më ka marrë në telefon një gjënë kështaja. Më ka thënë, Nikollë Shullani, delë në orën 2 sahati marrë të shpejame. Jam qua kom shkue, i kom gjithë ma shkujt aty, djali nuk kipa ardhë, lëllari dhe jasë kipa ardhë, se kin pashik presën në kërkim, e i shkantut me ardhë, kipa thonë, thuj Nikollë Shullanit, kom papre biletin me ardhë, ma u takua me ty, por, më kanë qitë presën në kërkim. Tash, unë kom bisedu me djalin, dhe më ka thonë shprehimisht, gjysh, nuk kom fej, së mi përzijem në këtë punë. Edhe, kur dëherë, tashëm kanë qitë presë në kërkim, ka punë shteti. Kur të kryen punë shteti, në bazë zakonit kanunorës si ka zona dukajinit, si ka patash 500 vjetë, jëmë në gjenje me i babe, me 24 burra në kishë, si. Asë të rëmbeva, asë di kushtë të rëmbev, asë kom hakasile. Edhe, me zakon kanunorë është e la me ajo punë, për këtë jetë. Se nuk u këllesh me bëmë bëje. Këna ike, këna shkue, unë kom shkue të shpjama, dhe kanë shkue të shpjadet. Masa ne kanë rrëllë problemet, na i mejet, jë mirë. Medjave unë, asë një medjet në Shqipëri nuk i kam gjanë bërqë. Me marrë në përgoj këtë, se nuk jam i njeri si ashtu për tonë kushëm njëhe në Shqipëni e dejnë Kanada e në Amerikë, e më nërën e më respektën për ka i komra. Më kanë përmenë edhe djallin. Po, Nikollë, cili është roli i djallit tuaj? Po, të kalëzoj, roli i djallit e moshtë, tash i 22 vjetë në Beltaninë e Madhe, ka një brigatë nërtimit, punën e jetën, jësën jemi po flasin tanë fjallët matë mira se më ka shku e fmi rrugave, me prengajt ka nej, ka punue, i ka pas punëtor, kena misi se vajzën e vlaut e ka antën prenga, për grue, e ka pas, se tash se ka, por e ka pas. E dhe, kështu si, unë i kam thonë djallit në telefon kur ka nërë prengajt të shpjame. Gëzimi kam thonë bisedo me ta babë,
Në qovë se kanë marrë malë të dërzojnë malin e të lirojnë moshkullin. Se kom nërhymi. Edhe unë ka pëllirimin e jakëtërengës. Djali ka bisedu me ta, familja prenga e kanë dërzua malin, edhe djali jam nuk ka asë rol tjetër në këtë punë. Se si thonë, ka shkuen në raport, në portin e Smithit, a Sërmithit, a qaj thonë ati, e ka shkuen djali jam e ka tërhek ma unën, ta kënë të kjallë, kush do kjo uftë në Shqipni, se aja është sa dhe rënë, se ma unja a kënë, thot, me banane, nuk është nuk e tërhek vetëm aji si ka kodin. Kodin e ka pas anglezi, djali jam s'ka pas këtas për këtas për gjanë. Dhe që kanë mas këtë, ne i gatruhe, edhe këzim shullon, njësi s'mune gatruhin, se aji është i shkatruhe, ma i neruhem, këta, t'ishin kënë sinqert. Si se kanë marri herë së më konë pytë djallin, si se kanë marri herë në telefon, se aji nuk është në hanë, për në Britaninë e Madhe, me i thonë, aje këzim shullani po, si është pozicionit, si në roli i kësaj punës, si ty të kanë përmenë. Për këtë këni fjallin me ma? Për këtë Shqipnisë, gazetarit. Edhe ki kalzue pozicionin e vetë. Djalli po, ju ka thonë, më ka thonë baba, si me tërzu malin, me tërhjek djallin prej pengut, edhe kesh ka kanë roli... Ma njërë edhe palen tjetër? Ah, jo. Përveç prenga i vekë. Jo, djalli jam asë një doqajt, asë si ka pakur, se 16 vjeç ka shku në Beltaninë e Madhe, asë një Vlonën, asë një Kolardën, asë një Golardën, asë në një kur një për e dynet. Veç prengajt. Prengajt i një se ka punu me ta. Pra ja ki kërku vetëm ti që të flasë me... Unë i kom thonë, fëll me prengajt. Kusht tjetër? Jo, unë i kom thonë fëll me prengajt. Jo kusht tjetër, pa ja vatë me jetë, si se ka shqetsu kusht dheri në këto momente, jashtë që ako shqetsu. Pse me ndoni që ka dalë emri djalit në përgjime? Sepse aty përmënde që djali ju e së bashku me personin tjetër e kanë grabitur kamionin. Êshtë dasha keqe kjo? Jo, kjo është dasha keqe, është raminue se djali janë ta keshtë kjojtë. Me i pagon miljardat në atë përtë nuk i hi me marrë makinë. Se s'ka pas gjënë dorë. Në përtë me marrë makinën, që në kënë, thonë, e garkua me banane, ka hi anglezi. A shtriti ka pas logëri me anglezi. Djali, me kontakti që... Mund të kishin... Ekzistan mundësia që ta kemë da sasin e drogës, mbrapa, mësë është marë? Jo, unë nuk di gjanë. Para të nuk di gjanë. Veshë e djali, më ka thonë, babë, kom folë me ta, e u kom thonë, në qësë se... është hilja të mali, i kom thonë, a shtriti të folë me anglezi, edhe... Dërëzë malin se një shtumë ka thënë baba në Shqipni. Dërë mësot, djali është kontaktuar nga autoritetet policore shqiptare apo edhe britanike për të asësharu pozicionin e ti ose nga institucionet tjera? Zbohet fjallëve shakuanie në përmes Facebookut të gazetarit e tjera. Êshtë i gatshëm djali të asësharu pozicionin e ti nëse do t'ja kërkojnë institucionet e drejtësisë? Djali është i gatshëm në çdo moment njëtë në ti me shpjegua për pozicionin e ti, si e shpjegoj babaj vetë sëtë. Jam shumë i shqetsuëm si muë më kanë marrë në përgoj mediat për punën si bëjo. Për punën si bëjo, jashtë zotin qjellë pyti. Unë e kam privat, e kam me burni, e kam me kanun, 524 vjetë që funksionën. Nga dy familje tjera, ke marrë një përgjigje të erim sot, apo s'kas një përgjigje nga në tjera? Ja, nga dy, nga familja Doqë dhe nga familja kë Bleta, nuk kom marrë asë përgjigje. Nërso nga familja Gështaja, kom marrë përgjigjen. Ma kanë thonë përgjigjen, kanë thonë, jenë atë gacim, në bazë zakonit të krahinë, si kena pas të 700 vjetë, ne e lajmë me bejnë kishë me 24 burra. Djetë arsye pëse Astriti e ka rënë bëjë drogën? Për si kom një unë, ka pas një logori me anglezin. Kanë pas, i ka pas i bërsh prej 700.000 për në shë anglezin. Ja ka pas Astritit.
nuk u marë për llogarinë e Evlonës, as Doçit, as ati, as ati, a i ka pas bolgjin, kënë Englezi nuk ja ka alan, atëherë, sigurisht, do t'ja kenë marë malën e i ka thënë shnetë mirë pashim.